Kryetari i PD-u, shpëtimi Idrizi, gjatë një takimi me strukturat për protestën e datës 16 shkurt nga opozita, do të zhvilloj për para Kryeministrisë, si ka thënë Kryeministri të vendit Idi Rama, që të mbaj duart larg PD-us. Kreu i PD-jus Shpëtim Idrizi akuzoi se shumica dje i vodhi mandatet PD-jus, ndërsa tani i mori drejtorët që ishin emëruar nga kjo parti në periudhën e koalicionit. Jo vetëm që e kemi marrë mandatën e Tiranës e të Firit, por Partia për Përditësinë, Integrim dhe Unitet, për gjithë ata që thonë çfarë po bëhet, çfarë ka ndodhur, u rrit me 35% në këto zgjedhje. Mori 76.000 vota të barabarta për 8 mandate. Ku shkuan? U vodhën. I vodhi pikrisht kjo majorancë që mori dhe 3 mandatet e tjera Partisë për Përditësinë, Integrim dhe Unitet. Unë kam kërkuar falje publike Kashijush në emër të PD-jus. Për gjithë ata që i morën gjithçka Partisë për Përditësinë, Integrim dhe Unitet. Të gjitha postat madje edhe nga 7-8 bash dhe braktisën të parën atë. Por miqtë mi, kanë qenë vetëm 4-5 kokra. Dhe bën mirë që ikën. Kishim 4 drejtorit për gjithshme, nga cilët 2 sot i kanë prap drejtora, sepse ushuan socialistët. Dhe do merrnin nga këta që deri dje na thonin që ishin pjesë e tepsisë. I morën sepse siç vodon dje mandatet e Partisë për Desi Integrim dhe Unitet, mandatet e përfaqësimit të komunit politik të komunitetit Çam, siç krijuan dje parti politike pikërisht për të na çarë, po vazhdojnë sot që të fusin duar brenda Partisë për Desi Integrim dhe Unitet. Dhe unë i bëj një thirrje publike Edi Ramës. Larg duart nga PD-uja, larg duart nga çamria, se bot kemi duruar deri më sot.